Forumi ekonomik i Vjenës i mbajtur në Tiranë ka rezervuar një takim mes kryeministrave Isa Mustafa të Kosovës dhe Nikola Gruevski të Maqedonisë, të cilët kanë diskutuar përballë njëri-tjetrit në lidhje me përplasjen armatosur në Kumanovën e banuar nga shqiptarët. Në një intervistë për televizionin A1 Report, kryeministri Mustafa deklaroi se vetëm hetimi ndërkombëtar mund të zbardhë ngjarjen. Kemi kërkuar që të bëhet një hetim ndërkombëtar lidhur me gjithë ngjarjen e cila ka ndodhur në Maqedoni, sepse konsiderojmë që ajo do të jetë më neutrale, do të jetë më e drejtë dhe natyrisht do të nxjerrë edhe informata, edhe dhënat të cilat do të na shërbejnë edhe neve në Kosovë, edhe atyre në Maqedoni që më tutje të menaxhohen dhe të kontrollohen situata të tilla, mirë që individ caktuar mos të shkaktojnë viktimë. Nga bisedimet me autoritetet maqedonse, Mustafa mohoi të ketë dalë autopsia zyrtare për të vrarët në Kumanov. Autopsia është bërë dhe rezultatet e autopsisë do t'i dërgohen prokurorisë e cila ndjekë këtë situatë në Kosovë. Nuk ka asnjë rezultat i cili është dhënë deri më tani që është publik. Gjithë ato që kanë dalë në mediume do të janë vetëm çështje e mediume, por nuk janë çështje të qëndrimeve zyrtare të organeve cilat e kanë bërë autopsinë. I pyetur në lidhje me deklaratën që ministri i jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi bëri në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara se do të padis Serbin për genocid, Mustafa u shpreh. Ka qenë një iniciativë edhe në Kuvendin e Republikës Kosovës që të iniciohet kjo procedurë. Natyrisht në Kosovë ka ndodhur një tragedi e madhe, e cila duhet vlerësohet. Themi çfarë përmasa ka përmasa gjenocidit, sepse megjithatë ekzistojnë kritere të caktuara, mirë, po ne konsiderojmë se është bërë ka ndodhur një tragedi e madhe. Ne natyrisht se duhet kërkojmë përgjegjësi nga Serbia për gjithë atë që ka ndodhur në Kosovë. Më herët, para nisjes së forumit ekonomik të Vjenës, doli në pa një element mjaft pozitiv. Shtrëngimi i duarve mes kryeministrit Isa Mustafa dhe shefit të qeverisë serbe Aleksandar Vučić, ndonse ky i fundit tregoi hezitim në fillim, duke e lënë në pritje disa minuta homologun nga Kosova, në fjalën e tij në këtë aktivitet, pranoi se është mirë të përmirësojmë marrëdhëniet. Është mirë të shtrëngojmë duart, është gjithmonë e mirë të përmirësojmë marrëdhëniet me njëri tjetrin. Unë mendoj se është krijuar një raport normal i komunikimit, natyrisht me gëzim të madh asnjëri as tjetri nuk e presim tjetrit mirë, po është me rëndësi themelor që ne mund të ulemi, mund të bisedojmë për çështjet për cilat jemi të interesuar që të zgjidhen përmes dialogut, të zgjidhen me mjete paqësorë dhe me bindje të dyanshme dhe këtë do ta vazhdojmë ta bëjmë.